E zakonç. Nuk të pëlqen shumë? Si kjo? Shumë më pëlqen, shumë, më zgjon shumë. Ka një impuls të zakonçëm. Më pëlqen shumë ataku i parë, si në dramë, si në kangë, si në poezi, si, si ma jep. Kur prehe mare bukur, më zgjon, e dua shumë. Që e ketë bukur shumë siglin. Shqipi, sigla Shqipit urime, urime kompozitare. Sigla Shqipi të përbashkët që na fton të flasim Shqipe dhe të tregojmë për Shqiprin ku dosh ajo. Për momentin, Shqipria Justina Alijajt është në Tiran, ku është tani Shqipria? Ku je tani ti? Në Tiran apo? Në mes. Në mes. Bruxelles, Tiran. Bruxelles, Tiran. Po jeton gjithande, qytetare bote. Si që ke qënë në fakt gjithmonë? Fatmirësisht, ndoshta, erdhi kohët themi kështu. Unë kur isha, mbaj mend të vogël dhe ti këndoje, mbas Vaçes ishe e dyta, më të pëlqeja shumë, shumë të pëlqeja. Ishte një zë aq i fuqishëm që më tregonte për fuqinë e gruas, gjë që unë e kam besuar gjithmonë, fuqinë e gruas. Sa mirë, pra ne kam artë ti. Jemi si dy pika ujë në aspiratat, dëshirat, pasionet e një gruaje të mirë fill qytetare, qytetarie. Ku po bie ky telefon kështu? Se të thasha e mbyllë telefonin, më the po. Ska gjë, e mbyllim tani, vetë e mere ne dhe e mbyllë. E mbyllëm telefonin. Në fakt, ishte drejt, ti kishe mbyllur, po jo zërin, jo volumin. Exakt. Qa kishe mbyllur? Tha e nea? Më tha e nea media. Për herë parë kuptoj që o mbyllet media ose celulari për bashkëbisedusit, se kuptova. Nuk ka problem. Unë po qesh tani, po e di kur po bëja grimin, po bësha gati dilja, lexova një lajm që më krijoi një gjendje shumë të keqe dhe thash sa mirë që jemi bashk dhe flasim pak për këto gjëra. Një djalë, nuk e di, e ke dëgjuar ndonjëherë një këngëtar, Mantin i Shtullës? Jo. Jo. Unë kam si të dëgjuar, po tani janë shtuar shumë këta. Mandi. Po, i një shtullës. Se ti. Do shta është emri nënës ose i lagjes. Po pra, do t'jetë një kështu edhe në dashni që quëtë në... Dashni. Këtë djali bënte shumë para nga YouTube-i. Thoshte bëj shumë para, thoshte bëj 20.000 euro një këngë. Po nuk kam me këti ndaj, thoshte, sepse nuk më mjafton një grua. Dua 7 gra që ta shioj, të shioj parat që kam. Edhe jepte një intervjist Top Channel. Edhe thoshte që një grua kam, thoshte me letra, 4 i kam pa letra. Dhe tani duhet që shteti shqiptar të lejoj që ne të martohemi, që të shiojmë parat, të martohemi, të në lejojt mundësia. Dhe mua më duka që fyse kjo gjëa. Mund tjetë edhe galat, po nuk e besoj se a i fliste realisht, nuk e kam parë, që shë vërteta, lexova vetëm shkrimin, po thash që ca gjëra nuk të e lejuar të thuen. Dhe thënë, unë jam pro diktaturës që ndalon njerëzit si Mandin i Shtullës të thonë bro shkullat tila në televizionë. Zdi, base kam gabim edhe këngëtarit i lejojnë në gjitha. Ti do më thuar, se ti e ke pësuar nga diktatura dhe në base e diç do të thotë. Sigurisht. Kjo është një temë që ne pak si zorë me ezauru bashkë. Nuk është në frekuensat tona fare. Në rajtë kotë, unë nuk mundem do të me folë për te, sepse ajë për mu, për shpirtin të më qëtë një aksident në shoqni. Do doja që mos me hasë në ta. Edhe ka njëherë në hasë, sepse jetë ashtë të tjilë, unë vetëm baj me kokë, nuk them asë një fjallë dhe qohë me iki. Asa e bukur. Pas mund t'ja marazgojë në borgë, asë menjen në borgë zemër. Asë nuk në drejqë botën, atëherë më duhet me ba vetëm këte. Me ba se snjeva, me ba se skuptova, edhe me hikë. A në ryshe me ty, po ulem, dham për dham, flasim, nga aja të zhëja, sepse e kemi kulturën e dialogut, ose, si themi një shkë, na hek dera dialogun. E pasaj, gjithë shka rjallë, natyrshëm. Unë që duat ndryshoj botën dhe përfundoj duke mbajtu gjitha to të qara, pasaj më shajnë pa fund, kur filloj sulmoj njërës të tilë, sepse kam atë merakun e brëndshëm që shoqëria mund të mësohet me fraza si Mandi, dhe vjen dita, dhe zha zemër, dhe i thonë, vajzësime, ti doj është gruaja 7. Dhe kjo është të mërshme. Imaginoj. Ndërkohë që unë pretendoj që vajzat jenë fuqia e madhe e kësaj bote, fuqia lëvizës e kësaj bote, që sa po të drejtojnë televizionet, do t'i marin mandrat e një shtullës dhe do t'i zhdukin nga ekrani.
Por problemi është që vendos një publik tjetër, vendosin ato këc, themi ne, që thonë sa mi euro bën, edhe unë dukem të mode kur flas. Prandaj duhet ndryshojmë basa, duhet të bëj si ju, të tun kokën e të largohen. Kaq. Si zonë. Sa me bo. Por, ashtë temë për të rrafë, sepse fatkeqësisht ne ndodhemi në këtë mjedis. Shpesh herë. Në përmjet ekranit. Unë nga një herë shofë që më dhem shpirti, them si ka mundësi me rëshqit edhe me shkru jo, bukur jo korekt, një titull, një reklam, një, kur e shofë ashtu, them, po, me ku, me qa lidhe mund me këte njeri, zdin me shkru. Ose si që e di një tjetër, një fantastike gazetare, kur t'y dal nga opera, i thotë si e ke emnin, në ka nge një artistve, ka striotusha që mos qofsha. Më në deskur. Kur e kujtu i këte? Shumë u kur ajo. Juve qa përnoni, unë këtu përnoj që mos qofsha. Unë të vdes kur e kujtoj. E më kasë dhjo të usha që mos qofsha. Po, paktën duhet me marë me qeshur këtë punën e ignorancës e brezdit të vjenë. Po, si të marë energjin, forcen, pasionin, pozitivitetin, një ignorant, jo, s'pak qesh. Qesh. Kaq, kjo më ra për hise. Kërceje. Po, kështu ke bërë edhe dikur? Apo është mosha dhe koha që të mëson? Jo, koha dhe mosha të forcojnë eksperiencen, ato që ka merë nga jeta, por kështu kam qenë, vazhdoj të jem në shpirtin tim. Jam pak naive, në kuptimin që nëse ti ma thu, unë ta besoj. Unë nuk e di se ti më ke rajt. Kur nuk nisim nga kjo tavolin, atyre fillon zhgënjimi. E kështu me rallë, dhe sa merë eksperiencen. Atyre, sot, kur ma thot dikush diqka, tham, a vërtet ashtë kështu? E kam dyshimin. Dhe nuk i jap as urimin, nuk i jap as malkimin, as gënjesht, as mohimin, por i tham, sa mirë, do t'jetë shumë bukur kjo. Unë nuk rajë, jam t'i thonë vërtetën, por me një shajnë mos besimit në vetë vete. Si të zbuluan, si të gjetan, si u futë ti në historinë jetës publike, artistike, frumzuse të Shqipërisë, ku të gjetët? Jo, kam qenë 7 vjeç, Rudi, kur në shkollë kisha dëshirë me kënu, me recitu. Qyshe vogël në shpi, kishim një shpi me qardak, me një mand të madhë, u majtë me në mand që ullëshim edhe banim shtregull, ne i themi lisharësit, edhe kënonim, apo kush i banë pozat ma të bukra, kam për 2-3 vjeshtë të ju fshehë mas lulleve, edhe të ju ba kush i banë... Si shpia e qiftit lumëdur, qiftit... Po ta ma, qifti lumëdur, ashtu si qifti lumëdur. Exakt një ashtu, një gjendje ka qenë. Pas taj, kur shkova në shkollë, kisha dëshirë me recitu, me pesa plot për jetën e rese, me pesa ishte fjarë, shisa bukur banë dreqi, e kështu. Pas taj shkoj klasa 7 e 8 në kor të kënu. Të kënu, unë pas kam bërtit ma shumë. Jo me kënu, i them vejdi, pas kam bërtit ma shumë. Tho, del mërti dreqë, se më ka ditë edhe për djallë. Se gjithë mërë, në flokë shkurta gjithë mërë. Në rralë, risha, në rralë burave. Hikë mërë dreqë, bolin e nga gratë, që nga futësh edhe ti, me marë, po themi, djathina, qumështina. Po, po, përshin të balin. Po, se dhe në rralë, të qoni, në? Po, na, në më qote, jo gjithmonë, po më qote kur ajo ishte e dzanën, po thona se jena të ju bo gadi me shku dikun edhe ku nën ashtë vetë më hu për ne, po los pak për i venit. Ja kam bo epitafi nëns. Si e ke bërë? Ti e hy me emni nën. Era ka herë më shnrohet me durët e tua, që malmojnë ftyrën, ka dalë e ka dalë, nën, nën, nën. Ky është epitafi që kam bërë për nënën. E kam fjallën që e ishte vetë më humja, por, ose kur shkosha me prej flokë, gjithmon të berberi për djallë. E kështu, po. Ti shkoj të berberi, nësa mua më kujtojë që shëqëroja qyshin të berberi, dhe ullësha e prisja, dhe një ditë e pyes, po foton e avni Rustemi, pse e vëngë këtu, i thash? Me rruë me qef. Jo, e nga të rruja unë. A, bukës.
Dhe kështu e mbaj mend berberët. Me një foto të njeriu që nuk e di pse unë mendoja që ishte Avni Rustemi, sepse më pëlqenin historitë me heronj, me këto si e vogël. Se filluam të qeshim duke qarë që në fillim të intervistës. Por që me bë? Pastaj u zbuluan dhe pastaj nuk u larguat më. Po, pastaj erdhi i shtëpia Pionerit, atje më vunë me lujt një rol vagabondi, po ishte edhe me Kno. Të shikta se dishin që a Kno e s'Knoj. E thot, zëtë një të një nda i a vlajt ishte a is, ishte në shkodë në shpit. A din me Kno mor kjo? E një unë të full atje poshtë, unë isha në skejnë. Tha mu, hajt, Kno jet just. Kush ashtë kënë që kam Kno rudi? Bashko një shok. Wow. Edhe një zëtë një të një të një, Kno ka bukur marë? I tam, nuk i harroj kur. Po ku i di e këto kënga, po dëgjoje? Bashko një shok të shtefi, isha në klasën e 2-3, normal që e dija. Kurse këngët e tjera, ma ne imsova, ma vonë, këngën e parë që kam kënu ashtë, për ku kukle ndu me kënu, në skenën e teatrit mi gjeni. Wow. Nuk ishe emocione? Ja. Farë. Emocione kam vetëm jashtun. Këto kishtat, më banë, aku... Sa ve kamen mrenë skenë, gishtat në zehen. Asa e bukur. Për sytë. Ke nevoj për skena. Nuk jeton do të për skena. Maroj. Atje e ashtë jam e fikun. Zdu me folë më kërken, rrinë punë teme. Nuk kam kërgja vetëm kam aj kontakti par me spektatorën. Të ngrohë më njerë. Sa futem, a thu se jam ullë me ta nejën, edhe po flasë. Po dhe të duan, e ndjenti që të duan. Ata të duan shumë. Ja po flet një vajzë që isha e vogël dikur, dhe si ishte në festival, ishte me dy, më duket me dy këngëtarë. Variante. Variante, dy variante. Dhe unë e dija që ti ishe varianti. Ti ishe. Ti ishe. Dhe e prisja, realisht për këtë fuqin që kisha nevoj të shprenin gratë, sepse këto gratë që... E pispilosura, nuk po thoshi, nuk po tregonin fuqi. E doja në mënyrë tjetër, e doja në mënyrë tjetër të treguar, e doja prej teje. Po, se janë dikun në ajrë takohemi bashkë, si që është të jesh vetë vetja. Atër t'i lypë diçka reale. Nuk e gëltit kolaj diçka që jashtë bela figur, eftoft, pa depërtim, pa... Plastelin. Exakt. Plastelin, pa zë, falso. Vajzë e kove tonë. Bëshaka, sepse neve nga pëlqen të ashajmë kohën ku jemi, duke qënë se nga pëlqen gjithmonë një kohë. Kemi nostalgji për kohën më përpara. Po e vërteta është që të gjithë do lëm nga një gjurë që të kryohen vajzat dhe gratë e korave që do vinë. Ato që do jenë të jashtëzakonshme, do mbledhin më të mirën e korave. Unë kam një besim pa parë të këtë fakt. Si shketi besim të këvajza jote, që e doli, edhe unë të kime bi që e doli dhe shumë vajza që doja dalin. Vajza apo djali ke pasur më shumë merak? Merak më shumë për të dy. Djali ka ka një pari, vajza mas 2 vjetëve, kështu që jata u banë me shkon shkollë gadi një mosh edhe me të njëtat interesa. Djali në violoncel, vajza në piano, pasaj vajza aktore, djali vazhdon punën e vetë. I detyrove? Merak. Në artë, apo jo, ishte natyrshme? Ja. Unë po, në klasë të parë i kam detyru unë. Kam qenë unë që i kam decidu. Djali qelo, vajza, piano. Kur kanë mërit në klasë të dhe e kanë maru, i kam thënë tash djalit, hajde, një gjo dhe ti se mas 2 vjetëve do të pysë ty. Për mu, ma keni plëcu dëshiren. Unë jam e ngopun, jam e plëcume, që ju edukova me muzikë. Se muzika vetëm zbut shpirtin. Që arrita që ju me fjetë me kufjen vesh që jashtë keq, por, sepse damton, por, sa do pak. Ma ne i vuna radion me fjetë me muzikë. Për mu ashtë mjaftë. Tani vendosni ju. Edhe ishte një krye vepër kur më thotë djali, çka mundem me bën përveç kësaj që edukat shumë. Asa bukur. Qelën, shumë mirë. Asa bukur. Jemi në një frekuencë të mbashkë. Ate me vazhdu. Kështu që nuk e zgjolla, por anuhata që i kanë diçka, po. Këte anuhata e kuptova që i kanë vesh, e kuptova që i janë drejt muzikës, në fillim klasike ashtu si që i ushqeva, pastaj djali lot jazz ose një muzikë rrymere që ka ardhë, kompozon. Po të jush në Google e emri djali të ndëshku do, pjesët e kompozuara për e ti janë pjesë të rëndësishme. Apo më vjen mire, falemnes që i e nalu.
Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. E pash që rruga e ti ishte, a i kishte bërë rrugën e vetë, tani. Po. E kishte te kaluar rrugën tënde në Shqipëri. Kishte bërë një rrugë tjetër jashtë, më vete. Një super, super nëne knaqur. Shumë faleminderit. Dërsa vajza është në Bruxelles. Vajza në Bruxelles. Vajza merret me skenare, Rudi. Interpreton edhe vetë. Ndonë... Flonja Kodheli. Flonja. Ka ba muzikë filmi. Çka e kam pa, edhe më ka, dhe më thonë, kam menu se pu, jo majnon. Po majnon, kam gjithi sa motivet bukra. Po është si shumë majnon. Sepse po të më thush mu me ba muzikë, unë kur dush po a baj një muzikë, po unë nuk besoj kur se baj muzikë. Mirë po ajo, edhe më, pëlqeu që ka ba. Atë vogël që e ka ba, ka ilustru filmin e saj, ka ba një film në Bruxelles, me metrazh shkurt, i investum prej shtetit Belg. Kjo ka kanë e mirë, sepse ja kanë besu e tjere tjere. Kështu po vazhdo në të ashtë një skenar tjetër. Interesant. Ajo ka për tema që musë më shkon menja me juri këty. Dhe ajo ka jetu gjysme në saj, se në moshe 91, në vitin 93, u largun, kur vajza ishte 13 vjeç, 14 vjeç. E vogël. E vogël. Ajo atje i reflekton. Ka mal për Shqipnin. Ashtë ka këshëri, ma kesh se unë. Ka këshëri që, dhe më thonë, ka dëshirë me zbulu, me nej me njerëzit, me... E këto e kanë plotësu si njeri dhe ashtë instinkti zemra që ajo një ka të rrugë. Nuk ashtë estisun, nuk e ka o me ba, nuk banë, o artin duhet me marë me të mirë, ashtë kaqë delikat, ashtë kaqë i si... Ajo veloje e Gjakondës këtu në kjovë se dërme e babu kur letë gjithë shka, mere me të mirë, të mere me të mirë, mere me të keqë, nuk banë, nuk ka inat arti. E kështu? Nuk bëhet me inat asë në gjerosi. Ditën që ti ishe në spitalin infektiv të Tiranës me Covid dhe rëndë, e mendove që si do që ti jetë jeta, ata të dy tani janë jetën e tyre dhe çfarëdo që të bëhet është... Mendove të tila gjëra, apo jo? Ti mendove që do e dalësh dhe do jetosh, se ishe shumë e rëndë në atë kohë mbaj mend. Unë s'kam mendu fare fëmijët. S'kam mendu fëmijët? As fëmijët, as nanën që më pret atje, se e kuptova që se unë shkova në koma. Po, pra. Por në periudën që unë po kaloja, nuk isha nga këto mendime. Isha në luft me shpirtin tem se s'mersha frytë. Kështë që ishte... Ishte fizike më shumë se shpirtërore. Ishte dhimje që, dhe më dhe nësar isha, këpu të rëzo, nuk isha kohë, kur me menu për këta. Por për para shumë, thash, nështë ta unë kam, pak të një javë para, nështë ta unë kam Covid, thosha, sepse unë mendoja se kam grip. Një ignorance pa parë. Ta në bota kishte këte, unë do kisha grip. E them gjithmonë, mu zoti ma ka falë, edhe falë në rojë, por unë jam diftu shumë e pa pjekun. Të pak të me shku me i thanë, ore përka shkorin rralë. Unë së mësha me nëjnë rralë në bitet fikë. Po si mëjti me nëjnë rralë, ti dutë me... Po unë vitet turp me i thanë, unë jam Justina, po tjerët, qa ishin tjerët? Unë i kam shumë i në atë dalimin e shkreta, dhe nëjta nuk fola, nëjta vetëm në shpi, diri sa rash, edhe dola në rrugë, për me vdek në rrugë, me më patë pak të. Këshu dola në rrugë? Po. Të më shme. Në hotel, e pash që s'mune ma, edhe po dalë. Dhe dola, kisha puna ditë, me të atë, sa po për, exakt. E kështu që unë nuk mendova kur për fëmijët, vetë mendova a thu për mune me, e gjaja parë, a thu për mune me gjithë një dërman me marë frymë, ajo po hikte, po u pakote, dhe maroj, kaqë. Dhe thash një javë para, thash ndoshta unë kam Covid, dhe i them këtyn e njerëzve që i kam afer, qëfar do që të nolin, se kuptova, thash ju lutem, kuptova, dyshova pak, ju lutem, thash, me zot ju betohem, kur nuk kam ju afal, me mi thanë fëmive. Nuk do ishte amër në vesh? Jo, vajza di që unë jam rëzu, unë kam qenë në koma në spital. A di që ka pas ditlinjen. E kështu. Kështu që unë nuk i mendova.
veç me rajt kot. Ishte veç mendoja a thu po mbushe me frym ndonjëherë. U mbushe pastaj me frym. E po. Po u mbusha. Qa fati ishte unë atyre, e kam ndjekur këtë moment dhe me shumë merak, ishte njerës që iknin, iknin, ka shumë... Pipera i kishte thonë, nuk ka shpresa, e ka të avancum 75% e mushnisk e vdekun. Ja ku jemi, edhe po flasem. Po. Faleminderit Zotit thua, si thua kur ndodhin gjëra të tilla. Gjithmonë Zotit. E falenderon Zotit. Me Zotin para them. Për gjithkënd, edhe kur është nervoz, edhe kur është keq, edhe kur është në hall dikush, me Zotin para vetëm mendo. Beson shkon në kish apo i bën beson te Zoti nga shtëpia jote? Unë besoj te, nuk kam nevojë as për priftin. Po ti ishte as për hoxhën. Lidhet me Zotin i kam vet, nuk kam nevojë për ndërmjetës. Unë shkoj në kish, sepse ndoshta gjej një paq, që ulem një qoshe dhe sa bukur ka thënë Nën Tereza, ka kënë të ju lutë në kish dhe ka hi një gru. Ka thënë, oh, sa mirë Nën Tereza është këtu. Po shkoj jere i flasë, edhe i ka shku ofër. Në reshtë parë, ty ne e vetëm Nën Tereza. Edhe i thotë, të supi, Nën Tereza, orda. Po ashtë Zotin, a mund është me më thonë, qa po i thu Zotit? E ka shi kju i gotonë. As kur qo? O, mirë pra, po të pak të më thu, qa po të thotë Zotit ty? As kur qo? Jam në paqen teme. Kjo është lutja. Rinë, banë higjenën me nore të tanën, silu mirë me njerëzit, një kjo është lutja, një kjo është ajo që të nigjon Zotit për mu. Oh, sa bukur e thëmë për e jush, sa bukur e treguar për e jush, shdo gjë që ju të thoni, si kur dhe fare pa kuptim të jetë, vetëm tingulli zëri tuaj, kënaq, frymëzon, pastron. Lere më që ju thoni qëra të bukur e dhe të mënqura, që kanë bëjnë me një jetë të tërë, të jetuar shumë mirë edhe shumë denjësisht, kjo është e rëndësishme. Su dorëzohet asë njerë, sëpse të gjithë kanë probleme, dorëzohen ose viktimizohen. Unë nuk ju kam gjuar juve të viktimizohen i kur, të ankojeni, të... Jo. Jo, sepse menoj që nuk është pjesë e njeriut kjo. Nuk është asë një energji e mirë, nuk është asë një ide e mirë, a nuk është solucion. Përse duhet, po më shkru në të një shok i jemi për një poezi që kam shkru. E këthehemi, them, neve i dashtun, nëryshe nuk do të meritonim të jemi brezi i humbun. E brezi i humbun, ne jemi sepse... Humbi diçka nga arti, u bë një abort artificial, por ne jemi këto që jemi edhe sot. Unë se kuptoj ndryshe. Unë nuk mund të më thonë, për shkak se më ndodhi një aksident duke bë një intervistë, dikush ma keq kuptoj fjalën dhe shkroj me titull se të shkruaj të bash lajm me një titull, me një fjalë timen, ky vend nuk bëhet. Unë e them këtë, po nuk e them kur. Kur është më katë, unë mund e me thonë, maro jeta ime, po jo një kombi jem. I thash, këthejni më rapsht, se do e bëj problem. Nuk jam unë që ja them këte. Kështu që, ashtë diçka që me pa pozitivisht, veç të keqe nuk ke. Gjithë shka du, gjdo fenomen që nëllë, gjithë shka që nëllë. Edhe me elan më rapa, sepse nuk klen me isë para, ti po menon me ba një kong, ti po menon me ba një interpretim pozit, ti po menon me ba një monodram, me gjirune për kështjela. Po qysh mund është me isë paralel, nësimin, këto du të dalin jashtë. E ndjen njerë ju, e nuhat. Po shkodra, si është në... Qa të ka dhe në shkodra në gjithë të mënyrë, se si shprejsh, se si e tonë, se si e shkodra? Qa roli shkodra? Shkodra. Zakonisht nuk lavdrohet shpia. Por unë po të them, ka të reshta nër to që kam bo për Shkodrën. A mune? E kështë shumë kënesi. Me vrap ju njita kalas, do isha me e thonë me loder, me eni edhe nëna jeme në në ras, unë jam se jetë ti mori Shkodrë. Nësa e bukurë. Asa e bukur. Është poezia jote? Po. Kur ka nisur të shkruash? Nuk më e menë, si duket me menë ka herë, po, njëri ju s'ka besim. Edhe kur them,
nuk tham kam shkru poezi, më vjen si turp, tham, edhe unë kam bo një vjersh, si fëmijë 5 vjeç. Jo, kështu, nuk marë përsipër me kanë poete, sepse nuk jam, por një gjë është e vërtetë. Impaktet e mia di me i kopsit me i fiksu. Për shembull them, sikur mos kisha kenë vajzë, do të kisha kenë djalë. Sikur mos kisha kenë djalë, do të kisha kenë dreq me brirë. Po do kisha qënë, një gjumë do kisha qënë, pa tjetë. Në Shkodër, shkoni shpesh? Shkoj, shkoj. Është aty për sëritë, më thonë, sepse në dialekt, në të folur, në të gjitha, nuk... Po, të tërheka, është magneti jo t'i përheshëm. Sa e bukur është e folura e Shkodrës. Mua më vjen shumë keq për këngët shkodrane, që nuk janë, nuk dëgjohen, për shembull vetëm korçare. Edhe në Shkodër kam dëgjuar këngë korçare. E vërtet. Ç'është kjo, si ka mundësi, janë më të bukura. Dhe këtë më kanë thënë prindrit që kanë qenë student në Shkodër, që... A tje kanë kënë të Luigi Gurakuqi? Po, të Luigi Gurakuqi, që të dy, më mësusi. Mësusi, dhe ata dashuria për Shkodrën e jashtëzakonshme dhe për këngët. Dhe për këngët, dhe këtë thoshin vite më vonë, kur unë tregoja për Korçën, shumë thoshin për Shkodrën bëj diçka, se Shkodra është më e bukur. Jo, se cila ka bukurinë vetë, po e vërtet është Shkodra me Korçën historikisht, nuk e di pse ndodh kjo që janë martu gjithmonë bashkë. Janë martu? Kështu i them unë, janë martu gjithmonë bashkë. Në fakt, unë në dicej kam pas shoqe klaset korçare, që në është martu me Shkodranë, trompistin edhe vazhdo, në sigurisht që vazhdojnë, por e kam fjallën që e shumë të tjerë si këta. Por ka se cilë, besoj se Korça ka tregu ma kujdes me këngët. Po, ka pasur shpirtin e shitjes më... Jo, ashtë arktu me ta dhe ty jo arktu me ta brez mas brezit, kanë ngelur. Ato kanë ngelë. Kurse tek ne, po, lenë për dishu pak. Se ja për shumë, po të mendosh për një, për Korçën ti mendon zonja nga qyteti, sepse ne jemi edukuar me ato filma, ato në asilën në qytete që nuk i shikonim, nuk e dinim, dhe ke këngët, ke rrugët, ke rrugicat, në Shkodër është qifti lumëtur. Qifti lumëtur, ajo është. Dhe shta me thamë, po zdhe shta me... Jo, Shkodra ajo është. Shkodra që ti kujton, ajo e qeshur e pozitivitet, më thënë, jashtëzakonshme, e gjitha, ajo pamja, ajo, ato lule, ato rrugica që vjen, sigur s'ka. Shkodrës, i thamë unë ishtu, gjdo dit, gjdo sekund, që se kale, nusënën. Nusënën. Nusërën, e? Unë thamë, Shkodra nusënën, Shkodra jeme. Në sytë e mi. Pa më vërsi se ma ne e shef edhe të rënume. Po, nuk është reguar vëmëndja për Shkodrën që meritonte, po këtu ndërhyn politika dhe politika bëm pisë, erë pasere, kështu që nuk e avlen të apërmëndim, në qofë se... Ja, vetëm unë shpresojnë Zotin që do të batë ma mirë. Asi gjatë tjetër nuk them. Unë para disa kohë shkova në Shkodrë, bëra diçka për mbëlsirat e Shkodrës, kisha dëshirë dhe pyeta cilat janë. Trungu ishte njëra prej, po jo, ma thangë kështu. Si e kishte Rudi? Trungu. Trungu? Po, i komunizmit, thanë. Trungu ishte më e vonshme. Dërsa jo... Ashtë ambëlsin kjo? Ambëlsin. Jo, nuk e di për... Se di, ua, ishte pa parë, jashtë e konshme. Shumë e mirë. Në që bonte? Si të lumba ashta? Jo, ishte me... Me këshu me... Stanë si trungu ishte, po ishte e kosë vonshme. Si, si, si. Dërsa e kosë zogut, po e Shkodrës, Shkodrës. Haji Makula? Po, ata, ajo, ajo. Po, normal. E sa mire bojnë. Po, shumë. Ndë kur gatueshin të dyja, po e rria po e shikoja të dyja në dy pasqerit të ndryshme, dhe pasta e shoqërova me një muzik në pedonale, nuk maj mënd që muzik vura për ta shoqëruar, ato që në lejo në YouTube, se tani slejohemi shumë të vjedhe muzik, dhe... Po e ke listën me shpirë, ti e dinat punë. Unë të gjitha poezite mija që janë të shumëta, që i kam ba dhe nuk i kam gjerë akoma, po, e ketis, kemi nevoj të konsumojmë tani, po është lista e famshme, zgjedhë shfar të dushti, e ke, besin. Po, e doja Shkodrane, doja një këngë Shkodrane. A, jo, me bërë kujdes. Këshu që nuk mund të vidhja, nuk mund të vidhja. Për shumë, këngë të tua, janë në YouTube? Po. Janë, si, ke një kanal të ndin? Jo, vetëm i kërkon. Unë nuk marë, mu mi përdorin të tjere dhe fitojnë lek nga jo, po unë nuk di me e batë punë. Po, shikon mandin e shtullus, sa shumë lek bënte, donte dhe 7 gra. E shikon ti? Shikon me.
Se ti thua aksident, po. Në Shkodër kësa i thonë për me bajroni, janë do punë si janë do tjera. Janë do punë që se janë do tjera. Shiko, se kërkojnë dje se mua nuk më pëlqen të flasë për njerës, në me thonë, jo, po në këtë rast... Jo. Kjo është një gjë e haptë që e djali edhe e vetë është viktim e dikuj tjetër. Ka ardhë vazhdë, nuk vjen për një herë. Në kjo se diçka është jo mirë, jo këndshëm, jo shneqën për rrethin shoqëror. Ka dasht kohë për me shku deri aty. Prandaj unë kam nevojë që ne të ndërhyjmë dhe të mos e lëm që pastaj të betonohen këto problemet në jetën e njerëzve që duam, në Shkodër, në Vlorë, në Korçë, kudo kemi njerëz që duam, edhe duam që Shqipëria të bëhet. Sigurisht. Që pasajt mos i vëm titujt, Shqipëria nuk bëhet, Justina Aliaj. Kur, s'duhet me thonë, me qene dhe ty u mytë, ajo s'duhet. Në 90-ën, si e mbanë më ndryshimin e sistemeve? Si të vjen? Hika në 90-ën. Nuk në një? Ja. Po si ka mundësi? Ti vje... Më po t'rasme ti gjithë kohës. Më bëdojsh besimi. E pra. Jo të kërkojnë djesë që të flasë me ti gjithë kohës, po ndije ma fërë. Lutem, ndryshe më largonë. Më dojsh besimi. Pse pash disa gjona që nuk i thoja dotë dhe sot i shoftë qartë si i ka mendu. Vetem një herë që shkova në një zyrë, trokita, pash mërën një ish komunistash. Ti e këtu? Vesh ka që kam thonë, ti e këtu? Po. Ka ardhë demokracia? Po, tha. Nuk e besoj. Mylla derën, shkova në shtëpi, thash burrit, ne duhet me ikë. Si shka që ndo jetë, tha? I fareve qka që ikë. Nuk mund t'i lesha dhe fmit në të njëjtën vorbul që u tiganisa unë. Në vajtë për slumit, jemi tiganis 3 milion. Vajtë për slum? Faba, unë qëto i them, tigani dhe hidhu pupë thimërën të gjithë. Po, ca e dollën, ca nuk e dollën? Po, se në mestyne ka dhe pehlivan, në mestyne ka dhe njerës që vazhdojnë idealin e tyne, nuk ndanë, ato pasa i ndanë koha, i ndanë sistemi, cili sistem lullëzon, e tjerë. Por artisti me thonë drejten, ka një mision të shenjtë që nuk duhet me ullën tavolinën e politikës, ose mos u merë me te. Kështu që të ndjek instiktet e tia, artisti duhet me ndjek njeriun e që punon. Kjo duhet me qenë për te, jo me flamure. Me flamur, besoj se nuk kishte me ka një ide e mirë për artistinu. Tani, këto vite që mundesh të bëshë dhe pa politika. Jo, unë duha të këthejem dhe pak dikur, sepse her pasere, duke qënë se unë nuk di që farë në ndodhur realisht në atë kohë, por her pasere mendoj që përveç faktit që partia, diktatura proletariatit kishe rolin e vetë, shumë njerës që donin të merrin vendin, krijonin këtë skenat për të zhdukur. Dhe ata ishin e keqja më e madhe, që janë. Po, është rrethi i pashdukshëm, vicios. Nuk ke, do më thonë, të flitet në emën të pa aftësis, nuk përban problem. Se në fund fare, Rudi është e aftë, Justina nuk është e aftë. Merë fund këtu. Punë me gjithë të kush du t'i bej keqë Rudinës, kjo pas taj mu më shkatronë. Kjo është rrethi vicios, është ignorant, është i pa aftë, dhe i zinë shpirt. Hecë e deli për balë. Se ti nuk e din që ashtu i bama së shpinet. Po është gjithmonë. Nuk është se ndodhë e ushqen të vetëm koa e Enverit. E ushqen dhe koa e Saliut. E ushqen dhe koa e Idis. Pa, dyshim. E ushqen dhe koa e Fatosit. Dhe sa të ketë të pa aftë. Kjo është për mu. Ata do t'i kesh për balë. Ato i ke për balë. Po si ka mund t'i shtohen ka i shumë. Si zemë? Sa shumë shtohen, sa më pak prodhojnë, aqë më shumë shtohen. Aqë më shumë shtohen, sepse për mu fajnë një matë malin kardinalin në këtë jetë për mu, me sa shohë dhe eksperiencë, shkolla është e dobët. Shkolla? Po. Për mu, po. Që të futësh në shkollë një emën repisti,
në liber dhe mos thusesh emnin Anita Take, Tefta Tashko Koqo, Gacho Çako, e të futesh një repista, të futesh një që knon atje, mendoj se që këtu fillon mos studimi serios se me çfarë duhet brumos fëmia, me çfarë duhet shkojnë në shtëpi fëmia, me çfarë pasqyrimi, ç'a reflekton në shtëpi. Po e lem anën tjetër të medaljes, çfarë reflektohet nga shtëpia vjen në shkollë. Po nëse shkolla do të ishte shtyllë, mendoj se nuk do të ishte ky rrëzim. Për mua, deri tashti, nuk e shoh që rutina e kam thënë edhe një vend tjetër, ato thonin si ka një zoja nan. Sa e bukur. Sot shkon në shkollë e me brisk ai i pret dorën zëjushës, mësuses. Jo sot, para 20 vjetëve. Si mundet me kenë? Pse, ti i thoshe mësuses, si ka një zonja nan? Jo unë. Vën, një njëri, ishte, po, ishte mënyra e, e, po. Po. Ka kenë pa qef, po më vjen keqë. Me këto fjallë talën sot, jo, për mu janë pikë referimi, janë shejtnia e edukatës, e kulturës, se një popullit të tanë. I tilë ka kenë. Do shta duke dashur të hedhin poshtë sistemin, kohon që ti e quan peshë në vajtë të djegur, duke dashur të fshehin, se kam përshtype njerëzit që duan të fshehin më shumë, ata edhe e shdukin të gjithë kohon, me të mira dhe me të qijat, se ju duke si kur bashkë me kohon, do hapen dhe petët e lakrorit dhe do dalje kaluar a tyre çuditshme. Rudi, kjo është tragedi. Ti e the në këtë mënyrë dhe unë po ta them në një mënyrë tjetër. I ve këngëtarët që nga, po themi Tefta Tashko Koqo, Gacho Çako, Anita Take, pastaj po ve Masaj, Vaqe Zela, pastaj po ve Irma Libohova, s'po ve vetën, Irma Libohova, ky. Edhe vinë këto që po i quaj repisa, nuk di me i thanë ndryshe. Apo tavala, si... Mire ke, tavala. Tavala, ja. Që nuk e dishim farë në i këte eme. Këtë drejt, asë mos e mos aho. Tani, të gjithë të i rështon. Në qovë se këto njëzë artistët të rinjë, thot, mos u merni me këto mrapa, po themi këtu janë, dirite Irma Libohova. Tani këto thonë, mos u merni me këto, ky breziri. Pra, ky e hoqi. Qa bani? Ky po fillon nga e para. E para. Kjo është humja. Sakt. Ti smunësh kur në jetë me thanë si Zoti ka kriju muziken apo jetën toke tanë, ti smunësh kur me thanë që ky breziri po fillon artin. Pa ju këthy këtyne prezave që e kriju në artin. E kupton qa dhe me thanë me kriju humner? A i krijoj humner për mu. Dhe tanë që avin mrapa, e filloj nga e para. Gjithë shka që fillon nga e para, falet. Po ti s'kishe nevoj. Ti e kisha. Ti e kishe brezat me rral që kanë nërtu që i hiqet kapela. Akoma të të gjosh muzik, filma të asaj kohë, sepse kjo është e keqa, e lidhin me propagandën. Është në fakt si pas ju është propagandë çifti lumtur? Për çfarë është propagandë çifti lumtur? Çfarë propagandë mund bënte? Ja, është vetëm një absurditet që s'duhet me harxhu as 2 minuta me shpjegu. Me i thonë, kaq, shif punën tënde, unë kam mendën time. Si që e ka propagandë. Edhe filmat që janë me propagandë, ti do t'i shohësh. Pse? Francezi e thotë në mënyrë fantastike. Një njeri që s'ka nostalgji për të kalumen cila kjoft ajo, ai s'ka as t'ardhme. Po pse? Po është fakti, kemi bë. Hiqen ato filma? Jo. Kur gjatë tjetër, nuk shof batute, nuk shof qa militon. Lojen e aktorve, malin për ta ato gjigand. Kështu që janë disa gjana që njeri u formohet me ta, e ka boshtin e vetë edhe vazhdon. Nigjon rrugash, i heqë si ashkla, vazhdon rrugën e vetë. Sepse kjo ndikon pasaj edhe në formimin e shoqërisë, sepse një shoqëri e cila formsohet nga njerës që e nisin nga e para me një muzikë banale, tavala, si që e shonë ju dhe unë shudoj që uaj tani,
Ata formsojnë një brez pa bosht, një brez të pa orientuar që nuk di çfarë do. Më vjen keq për ta. Se bome, po, me fol me ta, ka një mirësi, ka një edukat. Tam, po pse mërë easy money, easy muzik, easy studim, easy gjithçka. Skalot mërë kështu. Unë do t'a bëj fije kadaifit, mërë. Brezje me ban fije kadaifit, një germ. Si e ka thonë, pse ka thonë kështu? Pse ka vu presin? Pse s'ka vu pikpytjen? Janë gjana që ti mund është me rajt vedin, po kur den s'ken, dhe kush është ma keqja? Se dhe me thonë e dur trokasin. Pra, rrezikshmënia është ma e madhe, diri sa të zen men me thonë që nuk fillot nga para. Bota ka fillu shumë, mija vjetë për para. Jo sot. Sot ti e heq këtë brez komplet, se na do të bëjmë. Qa do të bashkë ti mërë? Kalon e Shkodrës, po se ban do të mërë? Ti maksimumi mund të ndërtosh në një dhomë me kuzhinë aty të Kalaja, duke dashur ti japësh vetes. Eksakt, kur thotë. Ti japësh vetes edhe ngjyra fiksnikërie. Në fakt, dje isha pash një dhomë me kuzhinë të ndërtuar gjitur me një kala dhe këtë mendova, po çka kërkojnë vërtet? Këto vajza, këto gra, këta burra, politikan shqiptar, mire vodhën pasurin publike, po duan të duken edhe të fisshëm, po nuk janë. Një hajdut nuk është kur i fisshëm. Është banal, ti është banal, nuk mush do të mëndin e askujt. Kjo është gjaj që unë besoj. Po sigurisht, sa po nuk ke nevojës me ledzu asë një gjoha kur bjen kontakt me ta. Qfar fjallorit përdorin, ti e kupton me keket bashkë. Edhe zgjedh një atë fjallor, dhe sa t'hikish me vratë. Sa mund është mi u përgjyqë. Se të varfrojnë edhe ty, fjallorin. Pa sigurisht, pa të zgjënje, po, është kohë humun. Më vjen keq, po, nuk mund është kështu me i falë kohën gjithë kuj. Po, mirë, si a bën atëre që vendos të jetosh në këtë mënyrë, ndërko të duhet edhe të komunikosh, të jesh në përsërin e artë në skenë, se ti do të jesh në skenë, për këtë skenës. Vi shpesh. Atje kur jam, më lidhe me materiale, akumuloj, dhe pasaj kur këthehem, i ven jetë. Për shumë, kam registru, nuk po i tham tona, po një 20 poezi, që unë nuk du të vdes pa i bato, që nga Nre Mjeda, që e du Marzi. O, sa bukur. Që nga Gjergj Fishta, që nga Pashko Vasa, Filip Shiroka, adhuroj pa mas Mitru Shkutelin, Balta Shqiptare. Nuk i ndani ju geveri, do me thamë. Ja. Ja, Balta Shqiptare ke pasteje, ajo është Balt, në pasteje, Balt Reale. O, sa bukur keka, se ka marrë me vedi. Poezi, po, e Lazgush për Adecin që e du shumë. E Lazgushit. Pas taj vazhdoj me poetet të tjerë, me Dritërojnë, me Ismail Kadaren, që më pëlqen shumë kinemaja vjetër, që thot si ha mal kam me i bajt karikat në tanë botën, sa bukur e përshkru. Kështu hypshim në përmend të tonë ata që presin biletën e atë sobën prej fuqie, po thot, gjithë kun shkohan botë, po ato karike që hypshim si për dvjetra, aty mushem dhe më thonë me emocionon jashtë ma si ha mal do t'i mbajmë i shpinë nga do qëtë vete. Është fantastike. Kështu, poezia është një, më vjen keq, por metet elit. E mira është me afru mate për poezin. Se poezia, ose aktori, është një shkes në mes autorit dhe spektatorit rrinë mes. Qoje sa ma mirë të ata, e ata do të tërhiqen. Dhe ju zbut shpirtin. Je, e vërtet. Pse, asë një resht nuk do në më recitosh? Sot? Nuk e gjej me dhe në cëllar një diçka që të duhet. Po, e gjej. Për shumë një që e dua shumë të Dritërojt. Që thot... Nuk gjenë dhimje më të madhe në ke par njeri unë e ndeshëm në mjeri me vaj, e te klutet ju i përkullur zemër vaj, e ndihme e shpresë pret nga maskaraj.
Sa e bukur. Jash zakonshme, sa e përditshme. Sa më godet gjithmonë kur e them. Sepse është aty plaga dhe ai tha një të vërtet madhe. Ose e azem shkrelit që thot sikur të shiheshim me vetveten në pasqyrë. Do puthëshim apo kishim për të pështyrë. Unë e kam takuar azem shkrelin. E kam takuar kur isha gëstare kulture dhe sa elegant, sa pur elegant në Elbasan kemi qënë. Ai kishte për të bërë një takim dhe unë e shoqëroja. Unë nuk e dija që ai ishte aq i madh sa poezia e tij që më pase. Nuk e dija, asnjëherë nuk e dim. Me kë, po, me kë jemi duke folur. Unë për shembull kënoja çdo herë në Shkoder. Interesant Rudi sa e mirë je në intervistë. Sepse më lën fushë të lirë dhe më imponon të jem e lirë. Po ishim në skenë, edhe Dilja Knoja, ko, dhe, ko, 8 vjeç, 9 vjeç, me estradën. Apo, për kukle, ndu me knue, dhe që me kukull ndorë. Mun me skenës, ne quajmë grop, sepse ashtë elektricisti, që hap dritat, myll dritat. E unë Knoja, ai i kishte syzet, se i them për humor tashi, po për sytë e balë, sa tre tasa funa kavanozit, të trash. Edhe i shifësha sy që ju zmadhoshin e bate, kur kënojësha unë, ishtu. E ishte i mirë, e kishte emnin Teofik Duka, në drit past. Hika unë prej atje, kalun vite, kur marvesh mas kaq viteve, si me hik mu aj far njeri ju. Aj njeri, elektricist, kishte bo kongen, 3 vjet që u deshte me bashk, duhu me të diftu, dashni në që i kena pas, mos e me haru, etjerë. Ua, thosh pëse në i thoshim Duka, Duka e ka bo, po, si më ka ik mu Duka mërë, pa e di që ka bo këtë perë, që e kënon tonë Shkodra, që është kanë kaq populore, e pra një elektriciste ka bo. Ose, i këta janë gjona që më kanë me, thamë, mësar dita, pa e në ru. Ja, do të ndërosh dhe në skemë, sepse ti sa po e ndërove, ja, për lotë e njëri duke të gjuar këngën e ti, këngën e Dukës. Po, por do që ta këndosh në skemë këtë këngë. Po, me këndu të tonë popullim e mu. E provon dhe njërë? E provon dhe njërë këtë këngën? Sepse nuk po, në kohën që po e thoshe nuk e dija. Për shamo, strofa. Refreni. O, mos me qesh ma halere, se qes floku në lullet të balit, kam dy burra sja me ve, kam jarani në me kitare. Dhe me thonë, ashtë kongë, ta man shikësh, janë shikë, aji që e ka bo, ashtë nëna qifit për vedi. Dhe nja ka dediku ashtu. Ose, o, shoqet më thone për ditë kur shkoj në hapusë për uj, po qka me rinë të ju mu godit, të ju bo pasyre gjithë kuj. Etjere. Janë kongë që i zvdesin kur, se i kënojnë e përdasma, i kanë aja. I këndojnë në dasma të Shkodrana, i këndojnë. Shumë, kjo do të kënojnë dhe në skenë, janë kongë, janë perlat që i prekë. Cila është perla e perlave të Shkodrës, si pas teje? Pësi mas met, për mu janë tri janë, Kapaku i Florinit, për mu. Kenë kenori i Bukurisë, një klef me Arta Qova, për mu paska kënë kismet. U, e bukur, për mu paska kënë kismet. Për mu paska, unë zdi me kënu, si e kënoj një arën, biknoja e file gjeloshet. Sa kënë e bukur është. Për mu paska, kënë unë kismet, me kënë tjera kuj, masi të du, banë me hëra met, ja,
edhe ti ma duj. Pram, pa, pa, ram, para, pa, pa, pam, të vegova, e më ratë lik, huma krejte, s'kjesh inson, e pashë mirë, se s'mund të dal aqik, ja, ty më hizoje ran. Pse ka kënu e çfarë historie është? Ka dash një vajzë, të cilën e ka pati shku me nanën me babën kish, e ka marrë mrapa, muzikant. Edhe mas kësa e ka mësu ku ka shpin, dhe i kalote gjithdo dit, dashnia ty në ishte vetëm kaqë, sa her kalote aj, ajo lviste pak perden, me i thanë të bashkë. Por familja e fejon, vjen dita martesës, kjo e merë veshtë. Po kjo ishte hengqi, orkesën e ti e kishin ftu atje, edhe shkojnë. I thot, unë nuk vi, unë kam me kalu ka baqja, ju keni me më thirë me zërë. Edhe kështë nëllë, i thonë, o, palok, hajde, për palok kurtin është fjala. O, palok, hajde, ja, nuk vi, nuk vi, nuk vi, me zërë dhe me këpaj marën, ma në fundë vjenë. Hajt, palok, të shnak në ikonë, po kësë fletë, nërko nusja është neltë. Në shpi, darë smort të i bache, vjen një orë që duhet dali nusja. Edhe nusja del. E me velo. Velo të asaj ko. Edhe paloka fillon. Për mu pas ka ken kismet me ken ti e tjera kuj. Masi të du, lutu, ban me rahmet edhe tim duj. Të vegova e më ratë ligë. Ku pa krejt, e s'kesh insan, njeri, e pash mirë se s'mund dala që këty më i zojë e randë. Kjo e njofti zonë e ti, edhe tregojnë i ratë fikt, edhe që në se neltë. O, sa e bukur, sa e bukur. Kështu janë historit atje. Kështu janë historit që duhen treguar, dhe po ti tregoni këto histori me zërin e Justinës, dhe me zërat e atyre që kanë shpirt e zemër e zë, ndryshe dohet historia janë. Dhe kjo është e vërteta, edhe unë ndjej shumë, ku shikoj tekstet anemike të shkollave shqiptare që porisin fëmijë që nuk e duan Shqiprin, fëmijë gati për të emigruar. Se nuk e do këtë vend, po që se nuk e nje. Edhe çdo njohësh, nëse do më tregosh në mënyrë fare anemike, ca fjalë gjeknisht, pa emrin e kujt i thot, pa emrat e mëdhenj të gjeknishtes në Shqipëri. E ca fjalë për atë jugveri për të rregulluar në mënyrë jo naturale, diçka që nuk ekziston në fakt. Ndarja në jugveri, ne nuk e kemi, nuk e pranojmë. E kështu janë tekstet tona, për të qenë rregull, për të qenë komod, për të qenë komfort. E këta lloj fëmijë është porisin me këta lloj ushqimi që është i gabuar. Ndërkohë që ja ushqimi që unë mora nga Justina, unë nuk dua fare të flas. Tani dua vetëm të të dëgjoj kur ti këndon, kur ti tregon, kur ti flet, që ta dua më shumë shkodrën tënde, dialektin tënd. Dashurin që ke për jetën, dhe kjo është më e rëndësishme, sepse për këtë kemi nevoj. Për këtë kemi ardhë, po. Për këtë kemi ardhë një jetë, që ta duam. Exakt. Nuk ka më mirë se kjo. Po tjetër poezi që je duke përgatitur? Je duke lexuar poezi të tjera? Do bësh një... Po, mendoj të bëj një... Playlist me poezi që do i lexosh dhe do shoqërosh muzikë. Sa bukur. E mundësisht në një ta bëj klip. Ta bësh klip, shumë e bukur. Janë të bukra shumë, moj zemër. Shumë, shumë. Kanë gjetje fantastike. Për shembull, është një poezi që e ka Petra Qristo. Pul bardha thote, pul bardha të... Se e the me fjallë të mi. Pul bardha thote, lartë në re, thote, e janë të fluturu, si rete e bardha. E tjere, tjere, e lakon ta në rasat, në fund thote, e unë, më katë nori. Dalë për gjah. Kjo është e oreka, kjo më banua, e baj gjithën për me shku në fund,
Ja kush jam unë, kam dalë me i vëra. Unë njeri ju më ka nëmëre. Po, tani unë merë me zbërthimin e saj. A kujton se mund ta lexoj për njërë kur, në asnjë mënyrë. Dhe ta marë ta pëk... Ka, fije ka daifi. Pa, exakt. Dhe sa tjetë e imja, por ashtë shë bukur shumë. E kështu. Kur punon, ja të regon dikujt më përpara, flet me njërë, si e këtë? Më ke nevoj të andash apo jo? Jo, në ashtë brënda. Jo. Tani unë jam e binun që e thashte, jam e binun që do të baj. Edhe e kam gëlltit kush është fara. Qa më tërheq, pse më tërheq. Se ka të bukër në disbalans me më katënorin. E më pëlqen. Ku e merë ushqimin? Këtu apo kurikën? Kurikën ndihesh, merë mali dhe nga mali kryon më shumë. Po, sigurisht. Në të dy krahët, kur jam atje, nështëta më ngacmon ma bukur. Flas ma bukur atje për Shqipnin. Kur jam të mërën, thëmë në shpi interesant. Të se na mungon kur jemi atje. Ashtë në vërtet. Ashtë, juve ju mungoj edhe unë si duket këte e kam kryt. Normal, e. Ashtë krejt normal. Gjithmonë Shqipria, thëmë, e merë me vete Shqiprim, po prap e shikon... Edhe si që nuk është, me shikon shumë të bukur, kur... Sigurisht, për shumë dhimja ma ma dhe kur shkoj në Shkodër, në para 10 vjetë, po thonë, shoferit, ka që trash e pytë, sha, dhe vujsha shumë, jo sha, këtu, ku jemi? Më thote, jemi duke hynë në Shkodër. E kanë maru, kanë nërtesa tira, si e koha e mënin tu, si atëherë. Po jena në Gjabiaj, në Gjabiaj, ose Gjabiaj di, po në hyrje të Shkodrës, fare nuk i di atë rruga, rrëth rotullimi e që se di pëse egzistojnë, ku janë, si e ka nemë, në kush ka kenë, janë zhdu këta në ata. E unë për ta kam në salgji. Ska në gjerë asë që nga Shkodra, dikur? Ka, koma. E shpirt? Ka, koma nga Shkodra, dikur. Unë nuk e di si ka qënë. A ka, koma në... Po. Po për shemëll, një që presë, kur po e bojnë, kafën e male. Po. Që në Shkodër e humori, tre ka të mlaja Shkodra, për humore bajtështi. Kafja madhe, gjina e madhe, arra madhe. Gjina madhe ishte i gru i gjatë. Gjina madhe? Po, për zëti. Arra madhe dhe kafja madhe. Po, arra madhe kisha leon, e mund përqet e thurë kafja madhe edhe arra madhe keka, edhe gjina madhe. Po, pëse kafe në duan të arribën, ti e si? Po, kafja është emblem, është dëme thonja Shkodrës. Pa është ba, bisedat e Zot Nileku me papionët, me borselinët, me një ashtu si ja ka hek dera. E shkatrun, e shkatrun, se di pse u shkatru, po mu më shkon menja për keq. Por prap tham i shala e kthejnë menën, ka që zdu, vetëm du të bëhet. Nuk ka rëndë si kush e bën, si e bën, se e bën, në të bëjnë. Po, të bëjnë, një ashtu si ka kenë. Të kthej, në disa qytete ka disa emblema të Zot Nilekut, që e quani ju, po të qyteteve të vjetra, ku mblidhej elita e qytetit, dhe këta që erdhën më pas, nuk e duan me çduket, se elita nuk është ideologjike, elita është... Jo, është kjo, edhe ato duan me fillu nga e para. Pa, duan me fillu nga e para. Dhe po ta vini të vëshëre, këto gjërat qyteteve i kanë lënë për shumë Pogradec, e kanë shkatruar, e kanë lënë aty për të treguar që ajo s'bën. Ndërkohë që kur pyet njerëz kush mblidhin në Pogradec, në atë vend, në atë turizmi i vjetër, nuk e di si quaj, se unë thjesht i di, unë nuk i kam jetuar, po pyes njerëz, dhe tregojnë hajkën e shqiptarisë që vente atje dhe mblidhej. Krejt e vërtet. E po kështu në Shkodër, e po kështu në qytetet. Korçë, e kështu në Vlorë, e gjithë qytetet e mëdha kanë pas elitën e vetë, kanë pas njerëzit e vetë që përfaqësonin atë qytetë. Që ka nevoj, ju vetëm nostalgji, po edhe nevoj për të treguar që po ishin, po kanë qënë, bastyre o kryonat të tjera, asgjë nuk njës ka zero, se që jemi në? Kjo është... Me që i stafeta e butë, duhet urtisht me ju binë stafetës butë, kur s'ke keqë, vetëm ke mirë, për paron të jetë vizion mërë vla. Je vizion që aji që është duke të ndjekur, të marri kënajsi, si që ka marrë sot, unë jam e sigur, që ku doje ti dhe po më ndjek tani, je knaqur me Justin Alia, i si që knaqa unë. Nuk bëra shumë pyetje, ma di unë s'bëra fare pyetje sot, vetëm të ndoqa në rrugën tënde, tek arti që vjenë në shpirt. Je shumë e urtë, sepse ti e ndjeve për një herë që mu më dhe atë liri që dishroj. Dhe kjo është gjaj ma dhe shumë.
Më thot vajza ka herë nën, nuk je njësoj në intervist. Ti e meq, me thëm që më thukte. Po pse nën? Dhe po ta them, Rudi, nëse unë në rojftyr, mos e shifte unë nën, shifte ke kam për balë. E vërtet është. Ka që është. Unë nuk has, dishron me ba, a dishron pak me ba diçka që i zduhet, me ba një pytja, me ba diçka që i ti donë me ba bjefjale me mpri shumorin, unë për një herë edhe të ri kokër, edhe përqëndrohem për me të këthy. Unë se dishroj këte, kurse të ti është absolutisht në gjumë me marë direkt vinë studio. Faleminderit shumë. Knasje ishte krejtë. Falenderoj pa fund dhe mezi po pres që projektin tënd të ardhshëm ta tregojmë në këtë studio, po mezi po pres. Okej, shpirti. Me shumë knasi, e krejt, me shumë shpirt, të premtoj që ta baj ekskluzivitet. Faleminderit. Edhe mi ban të fala burit tanë, se kam lexu dikun, e që më ka thonë fjalë zemrët për mu, thuj ti çmoj. Faleminderit, pa tjetër. Shumë faleminderit, Rudi. Isha me shumë dashuri, se her pasere unë theme kënajsi, po sot isha me shumë dashuri, me një dashuri të skenës, të ekranit, të nostalgjis, të të kaluarës, të tashmes dhe të ardhmes tonë, se të ardhme pa të kaluar e pa të tashme nuk ka. Kështu që me Justina Aliaj, për cilën do të qojmë në këmë, tani që do mbaroj emisioni dhe do e përqafoj. Ndërko, faleminderit, subscribe Rutina Gjunga Dritare Televizion, qëndrojmë bashkë për historitë të tjera. Apo së një veshë dhe bukur, që me unë të ti. Faleminderit, shpirt. Shumë faleminderit. Faleminderit. Dhe besoj se s'kena kamera. Jo, me levin e deklarojmë të mëllë. Kjo është të mori që mbaj. Qa po bëni? Të se mbëllëni? Se kanë mbëllëni? Nuk e mbëllëni, ja!